Majoranca i ka hapur rrugën opozitës për ngritjen e Komisionit Hetimor për ndryshime në radhët e policisë së shtetit. Menjëherë pas ftesës sekretarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Roçi për ndryshimin e objektit të punës së Komisionit Hetimor dhe hartimin e tij në përputhje me ligjin, deputetët e majorancës kanë miratuar kërkesën për ngritjen e Komisionit Hetimor. Ftesa e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste erdhi menjëherë pas fjalimit të kryeministit Rama, i cili akuzoi opozitën se po tenton të marrë pengë të ardhmen në këtij vendi për interesa personale. Ne jemi tërësisht hapur, madje do të donim shumë që të jepnim një punë opozitës, se kshu e pa punë, duke i rënë ditë natë gozhdës së patkohit kalit ngordhur, realisht, jo vetëm që si bëni mirë Partisë Demokratike, po kjo është çështja juaj, po i bëni dëm vendit. Rama nënvizoi se majoranca e sotme është e gatshme të japë opozitës të gjitha hapësirat e mungura gjatë qeverisë së kaluar, ndërkohë që ish-kryeministri e përqendroi fjalimin e tij në drejtim të akuzave për lidhje të qeverisë me krimin. Ngritja e Komisionit Hetimor është miratuar me 106 vota pro, 3 kundër dhe 4 vota abstenim. Ngritja e Komisionit Hetimor e kërkuar në fillim të erës nga deputetët e opozitës ishte kundërshtuar nga deputetët e majorancës. Ministri Brendshëm Sajmir Tahiri kishte deklaruar se me qëndrimet e saj opozita po nxiste krimin. Seanca shoqëruar me akuza dhe kundërakuza mes deputetëve për nivelin e krimit të vend. Komisioni i Hetimor do të përbëhet nga 15 anëtar. Ai do drejtohet nga opozita, 8 anëtar nga majoranca. Pas miratimit të tij, deputeti i Partisë Demokratike Uerd Bylykbashi, i cili diskutoi me kryetarin e Komisionit të Ligjeve Fatmir Xhafaj, e vlerësoi këtë hetim të rëndësishëm. Ai deklaroi se do të tojnë të gjitha lëvizjet për policinë e shtetit. Ky reflektim i hap rrugën këtij hetimi të rëndësishëm dhe ajo që neve urojmë si grup parlamentar është që kjo mos jetë një face saving nga majoranca në lidhje me një çështje kaq të rëndësishme në kuadër të dialogut të nivelit lartë që do të vijë në ditët që vijnë. Komisioni do të hetojë emërimet dhe shkarkimet nga periudha shtator 2013 deri në janar 2014.